Përshëndetje të dashur nxënës. Sot së bashku me ju do të jem unë mësuesja Miranda Lushaj, ku në lëndën e matematikës do të zhvillojmë një sinë mësimore për dërimi algoritmeve në zgjidhjen e ekuacioneve dhe inekuacioneve. Këtë një sinë mësimore nuk do e gjeni në libër, prandaj ju lutem që të më dëgjoni me vëmendje dhe të shikojmë zgjidhjen e detyrave. Algoritmi në matematikë dhe informatikë është një veprim i përcaktuar sakt për zgjidhjen e një problemi ose të një lloji të caktuar problemesh. Algoritmi mund të përkufizohet si një ecuri që lejon të fitohet një rezultat i dhënë duke ndjekur në një renditje të përcaktuar, një tërsi hapash të thjeshtë që përkojnë me veprimet e zgjidhura nga një tërsi e kufizuar. Algoritmi pra është ecuria që krijon përgjigjen për një pyetje, çështje ose zgjidhjen një problemi me një numër të kufizuar hapash. Le të njësojmë së bashku këtë ekuacion. 28 plus x barazi me 54. X-in si të panjohur vendosim nga ana e majtë, ndërsa të njohurat i vendosim nga ana e djathtë. Me që nga ana e majtë kemi 28 dhe është numër pozitiv, kur të kalon nga ana tjetër të bëhet numër negativ, do merr shenjën minus përpara. Pra 54 minus 28 është e barabartë me 26. Ky ishte një formë zgjidhjes së detyrës së një ekuacioni. Po le të shohim se si zgjidhet një inekuacion. Inekuacioni ka bashkësi zgjidhjesh. Prandaj le të shohim rrjedhën e detyrës. 25 plus x është më e madhe se 60. X-i e vendosim shenjën më e madhe, nga ana djathtë i shënojmë numrat të cilët i kemi të njohur. 60 minus 25, x-i më e madhe se 35. Pra, kjo është bashkësia zgjidhjeve të kësaj detyre. X-i mund të jetë 36, 37, 38, 39, 40, deri në pakufi numra. Të njësoj, kemi tabelën në këtë formë. X-at janë të vendosur në drejtëkënd fshat lart, ndërsa detyra se si do zgjidhet është në drejtëkëndshin poshtë saj. Pra në vend të x-it do të se vendosoj me numër. Pra në vend të x-it që e kemi x plus 25, nuk do e vendosim me x, po do e vendosim numërin 35. Pra 35 plus 25 është e barabartë me 60. 36 plus 25 është e barabart me 61. 37 plus 25 është e barabart me 62. Dhe në fund fare kemi numrin 38 që do vendosim në vend të x-it, ku do së vendosojmë dhe do krijojmë zgjidhjen 63, sepse 38 plus 25 është e barabart me 63, duke ditur që x-i është vendmbajtës i një numri. Të njësojmë, 14 plus x barazi me 82 minus 15. 14 plus x i në lëmë në vendin e ti së pari, duke zbritur dhe duke kryuar vetëm një numër nga ana e djathtë. Pra 82 minus 15 bojnë 67. X i është i barabartë 67 minus 14 dhe x i fitojmë ndryshimin 53. Në qoftë se zëvendësojmë 14 plus 53 dhe 82 minus 15, krijojmë në të dy anët barazi të njëjtë. Prandaj themi që zgjidhja e detyrës është e saktë. X plus 42 barazi me 91. X-i është i barabartë 91 minus 42. Sepse kemi thënë kur numri është shenjë pozitive nga ana majtë, kur të kalon nga ana djathtë bëhet me shenjë negative, që është minus në këtë rast. X-i është i barabartë 91 minus 42 është 49. Le të shikojmë pak bushti numerik. Bushti numerik qenë ka i darë deri tek numri 16. Pra 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Le të zgjidhim këtë ekuacion së bashku. X plus 45 barazi me 67.
x-in e lëm nga ana e majtë duke i vendosur nga ana e djathtë numrat e cilat i kemi të njohur. Cilët numra janë të njohur janë 67 dhe numri 45. Pra në këtë rast do i zbresim 67 minus 45 dhe x-i është i barabart me 22. Dhe ja shikot e këboshti numerik ku e kemi bëmë më shigjet numrin 22 që është zgjidhja e kësti ekuacioni. Nxënës të dashur, kjo ishte e gjithë asaj përket kësaj njësie mësimore. Miru pafshim dhe miru takofshim për sëri bashkë.